është një sfidë shumë e madhe për të qenë hetues. Dhe neve kemi marrë një përvojë të jashtëzakonshme. Unë edhe shokët e mi, të cilët kanë qenë me mua, shumica për tyne kanë qenë pjesë e luftës dhe na e dim çka kemi hjek gjatë luftës. Si është me qenë hetues në Kosovë? Marë parasysh rrethonat në të cilat jetojmë, do shta sot ka ndryshuar, por për kohën kur jeni kyqur në punë, kanë qenë rrethona besoj pak më të vështira. Po, është të vërtet, është një sfidë shumë e madhe për të qenë hetues. Edhe si po lecë në shtetin e ri tonin të Kosovës, i cili është dalë, ne jemi dalë nga lufta, edhe fillimisht kemë posë bëjnë me një mision të mikut, ne si rini, si të ri, e kemi posë prioritet që të inkuadrojme në shtetë, pa e ditë detajet që ka organizimi shtetit, po me gjithatë kemi post një vullnet të jashtëzakonshëm, kemi hy në polici fillimisht në vitin 2000, jemi pranu si polic, pastaj gradualisht kemi kalu në hetimet të stacionit, sepse aty kemi po që ka mundësi njësi të shkuat në njësi tjera të punohet edhe të vazhduhet karjera. Edhe fillimisht unë kom fillu në stacionin policor të Lipionit si hetues, kom punu pak vite, më pas kom shku në regionin e Prishtinës edhe si hetues, që i përfshin komunat e Prishtinës, do më thonë në teritorin e regionit Prishtinës, dhe më pas në vitin 2005, në tetor 2005, është formu drejtoria krime për trona, pasi që ishte në misionin e UNMIK-ut në atë kohë e udhëheqin ata, mirë po na si drejtori është formuar në 2005 dhe kemi startu të punojmë si hetues. Fillimisht kemi punu me staf edhe ndërkombëtar, kanë qenë ata të cilët i kanë prinë proceseve dhe rasteve, na kemi qenë si asistent tyre, po më Ka vonë, qenë efektive ky raporti me po, ndërkombëtar? ka qenë një bashkëpunim shumë i ngushtë, sepse në atë kohë jemi nda se cilë e tus vendurë dhe një ndërkombëtar ka marrë, do mund, aje ka udhëheq rastin, ti ka qenë mbrapa ti, edhe më pas në 2006, na jemi, në 2006, jemi pavarësu. Kur jemi pavarësu, atëherë kemi fillu të marrëm kompetencat vetë dhe rastet ti hetojmë se cilë e tus i drejtërisë tonë, aje që është caktuar dy hetues njëkohësisht kanë punuar me rast. E thatë edhe në fillim që pra edhe për juve vetë dhe për gjithë qytetarët ka qenë njësoj sepse të dalur pas luftës nuk i kemi ditë edhe pra se si funksionon shteti, ndarjen e institucioneve, por edhe sot e kësaj dite pra ka persona që shpesh e keqkuptojnë profesionet të caktuara, pra ose nuk e kuptojnë rolin dhe rëndësinë që ka një person në profesion të caktuar, si juve si hetues, ose edhe sot si avokat, për shembull që mundet me pas paragjykime se po i mbroni kriminalët, edhe ne si gazetar, pra shpeshherë shohemi, ofendohemi për kë e kemi të ftuar në studio, po specifika punës suaj është ende më e vështirë, pra se si hetues për të jetuar krimet. Si keni arritur thjesht të mbijetoni në atë kohën e pas luftës për të zbardhur krimet të cilat janë kry? Po, thash se ka qenë bukur vështirë, sepse si të punosh si hetues, nuk du të shfaqesh në publik, po ta krysh punën Po, këtu të. është pak e vështirë, pra nuk shfaqesh në publik, po njerëzit njohin. Po, Pra, pikrisht. rrethit një, sepse Rrethit vendi një, më i mirë po vogël. nuk, kur jesh profesional dhe je i fokusuar dhe përkushtuar në punën tonë, e ki prioritet punën edhe nuk mirësh me gjona edhe çka thujnë të tjerët, edhe fatmirësisht na kemi punu këtë drejtime dhe unë edhe shokët e mi, edhe nuk i kemi përkushtuar tjerëve, po i kemi përkushtuar punës, sepse në fillim ka qenë bukur shtirë të definuar këto detaje, sepse na thash edhe njëherë nuk kemi pas përvojë të mjaftueshme në këtë drejtim, nuk kemi qenë na
si shtet i konsoliduar, edhe t'i kem gjitha organizimet brenda policisë ose si policinë të organizume, dhe neve nuk ka dosh prej fillimit me u qasë në gjithë shka të punojmë prej fillimit. Këtë e ka dhonë një rol për shembull në misioni unë mikut, po ka pas ndërkombëtar të ndryshëm prej shteteve të më të A forta ka pas të dallim? botës. Ka Pra pas se për cili shtet ka dallime, qenë? kanë pas dallime të shumta, sepse shtetet evropiane kanë një karrierë të bukur të mirë të policisë, sidomos gjermanë, francezë edhe shtete tjera. Po ashtu policia amerikane është shumë e fuqishme në këtë drejtim dhe neve kemi marrë një përvojë të jashtëzakonshme dhe kuna e kemi po që është më mirë, e kemi marrë një të mirë prej tyre. Edhe kemi fillu, kemi startu, ai i cili ka dosh të ketë një karrierë të mirë, një përvojë të mirë, e ka marrë një të mirë edhe ka vazhdu, nuk u ndol me këqyrë se çka po ndodh. Ne kemi pas një fatë mirë se na nuk e kemi ndol punën dhe kemi vazhdu për kunder kushteve të shumë shtira. Ja zakonin shumë shtira, se pare ka qenë jo pagesat mira, jo kushtet mira të punës, fillimi, dhe më honë, gjithë shka ka qenë e vështirë për të mbojt vendin e punës, mirë po, ja kemi dollë, për shkak se une edhe shokët e mi, të cilët kanë qenë me mu, shumica për tyne kanë qenë pjesë e luftës, dhe na e dim, qka kemi hjek gjatë luftës, dhe u konë, edhe pse u konë vështirë të punuat këtë drejtim, po neve nuk ka duk një letësi sepse po punojmë për shtetin tonë, për të armën e fëmijëve tonë, e kësoj shoqënie që të ngritim e si shoqënie dhe si shtetë të i bëjmë këtë kapacitetet e mundshme edhe të vazhdojmë të utje, po ja kemi dollë. Ja kemi dollë për shkak se nuk jemi nol edhe nuk jemi friksu për jaskujt, edhe e kemi krypë dhe tyren tonë profesionale edhe ato matë mirën të mundshme.